Viti i kaluar u mbyll me humbje të mëdha për agjencitë turistike, që u ndëshkuan nga ndalimi i lëvizjes e lirë të njerëzve, ndryshe nga strukturat hoteliere që u mbështetën edhe nga turizmi i brendshëm. Feriol të zuni që prej vitit 2011 zotëron një agjenci që organizon guida turistike në të gjithë vendin me klientel kryesisht të huaj. Ai tregon se 2020 ishte viti që pati punën më të dobët që prej hapjes së këtij biznesi. Viti 2020 ka qenë ndër vitet më të dobta që statistikisht mbahet mend, sepse për mua është më i dobti që kam parë ndonjëherë, por edhe nga statistikat e instatit rezulton të jetë viti më i dobët të paktën i 15 viteve të fundit, në aspektin e lëvizjeve dhe qarkullimit turistik. Duket që kjo periudhë negative do vazhdoj edhe për 2021-in. Pavarësisht dëshirës për të qenë optimist, ecuria këtij viti për agjencitë turistike dhe guidat varet shumë nga faktori i vaksinimit, që do të jetë përcaktues si për turistët që vinë, ashtu edhe për ata që ikin. Shpresa jonë më e madhe, duke qenë se ashtu si që përshohim vaksinimi në Shqipëri, po ecën me ritme shumë të nga dalta, shpresa jonë e madhe është që të lejohet qarkullimit të paktën e personave që kanë historik pozitiv të virusit, pra që e kanë kaluar atë. Për fitja e turistëve të huaj do thotë që të marrin turist nga jashtë për të kaluar pushimet në Shqipëri, por duhet i ofrojmë dhe kushtet e nevojshme të sigurisë. Pra ai mund të vijë me certifikat, mund ta ketë kaluar, mund të jetë i vaksinuar, por çfarë kushtesh i ofrojmë ne këtu? Dhe këtu ndërhyn edhe instanca shtetërore apo qeveria shqiptare. Si eksperti turizmi të zuni shpretë se do të duen së paku 3 vite punë, që Shqipëria të arrije edhe njëherë një bilanc pozitiv të parave që sjell turizmi, që do të thotë që shpenzimet e turistëve të jenë më të mëdha se ato të shqiptarëve jashtë vendit.